Që në regull është dillu ndeqë si është mas mire. Diçka që ka rënsy, goli fitores së Ferizajt erdhe disa minuta pasi Trepsa 89 shënoi dhe kaloi në avantazh ndaj Prishtinës, që po ashtu është konsideruar nga shumë kush goli letit 89 ndaj një mbrojtje siç e ka Prishtina. Si a mund ta quajmë një marrëveshje tillë mes Ferizajt Dukagjinit dhe Trepsës 89 dhe Prishtinës? Absolutisht nuk ka lidhje kjo të bëjë me punë marrëveshje, më thon drejtën unë nuk e dilën cilin minut Trepça ka dhon golin e dytë, ka bo. Një gjojë di që nuk ka të bëj absolutisht lidhje me këto që po shkruane për portale, apo edhe ju ashtu si që pi komentani njerëzve që në për kanë dhon mendimet të ndryshme. Unë mendoj se ndeshja ka qenë në nivelin më të mirë të mundshëm të organizume, edhe po ashtu edhe ka qenë ndeshja e mirë ku edhe i gjithë stadiumi ka qenë mbushur me shikus ku të gjithë janë ndotë të knoqen edhe me zhvillimin e ndeshjes edhe me lojën që është zhvilluar në stadium. Pra ndaj unë nuk shoh aty asnjë lloj ato që i përmendet. Mirë, po thuhet që nuk pajtohem me komentet që janë dhënë. Si komentoni ju golin e pranuar nga portieri i Dukagjinit Altik Muaxhiri? Në këtë moment do shohim jo rrallëherë shohim gol aty kryetar. Po s'kam si ta komentoj në përveç se që kemi shënu gol. Nuk di si ta komentoj ndryshe. Po reagimin e portierit? Po tani unë nuk jam ekspert i reagimit portierëve të shohë se si ka reagu, po unë e shoh që s'ka qenë vendosur mirë aty edhe ka rreshtit, se duket sepse stadiumi ka qenë i mbushur me ujë. Jo keni qenë, keni pasur, ka qenë gjithë i mbushur me ujë. Nuk ka pas kohë të pritet ndeshja të bëhet drenazhimi pak më i mirë i fushës, sepse vërtet ka qenë i mbushur, që edhe shifet. Prandaj edhe me siguri që ka bënë rreshtje, ai edhe s'është vendosur mirë edhe po shihet që është vendosur edhe mbrana vijës ai portieri. Mirë, i pa përvojë sepse ka bënë ndrem portieri gjatë ndeshjes. Po, është ndruar vetëm sekonda më parë. Begolli, komenti juaj për golin e Ferizajt, si të zhduk?